Njerëzit mund të mos jenë qenje të gjalla më të gjata në tokë, por ka mjaft prej tyre që i bëjnë gjigante të duken të vërtetë. Një person mesatar rrallë rritet për te 180 cm, e megjithatë ka burra dhe gra me lartësi rekord. Mes miliarda njerëzve që banojnë në këtë planet, është disi e pamundur të mos biesh në sy kur je mbi 240 cm i gjatë. Kjo lloj lartësie vjen me avantazhet dhe dezavantazhet e veta, kështu që njerëzit jashtëzakonisht të gjatë duhet të përballen me të dyja. Sulltan Kosen. Kosen është një fermer turk i cili ka lindur në 10 orë të vitit 1982 në një fshat në Turqi. Ai mban rekordin botëror Guinness si njeriu më i gjatë në të gjithë botën. Sulltani Kosen është i gjatë 251 cm. Ai është i përkatësisë etnike kurde dhe pavarësisht se është mbi 250 cm i gjatë, ai është njeriu i 7 më i gjatë i njohur në histori. Si fëmijë, Sulltan nuk ishte në gjendje të përfundonte studimet për shkak të gjatësisë së tij në rritje. Kështu në vend të kësaj, ai filloi të punonte si fermer me kohë të pjesshme. Rritja e tij jonormale ishte rezultati një gjendje mjekësore, të njohur si gjigantizëm dhe akromegalia, e shkaktuar nga një tumor që preku gjendrën e hipofizës. Për shkak të kësaj gjendjeje, Sulltan përdor patirica për të ecur. Sipas tij, të qenit kaq i gjatë i lejon të shohë një distancë të madhe dhe ai mund të ndihmojë lehtësisht familjen dhe miqtë e tij në punët shtëpiake, si ndryshimi i llambave dhe varja e perdeve. Por me të mirat ka edhe anët negative, siç është të mos gjeturit veshje me madhësi të përshtatshme, veçanërisht për shkak se gjymtyrët e tij janë kaq të gjata. Ai gjithashtu e ka të vështirë të gjejë këpucë që i përshtaten dhe duart e tij janë më të gjata të matura tek një person i gjallë me 28.4 cm. Kështu që gjetja e dorezave për të është një sfidë vërtet. Është gjithashtu shumë e qartë se ai e ka të vështirë të futet ose të dalë nga çdo makinë madhësisë mesatare. Kosen mori trajtim për tumorin e tij dhe gjithashtu ju dhanë medikamente për të kontrolluar nivelet e tepërta të rritjes së hormonit në vitin 2012 dhe u konfirmua se trajtimi efektivisht ndaloi rritjen e tij. Më pas ai u martua në tetor të vitit 2013 me një grua e cila është rreth 10 vjet më e re se ai, por ata përfunduan duke u divorcuar në vitin 2021. Rumesa Gelgi. Rumesa Gelgi lindi në janar të vitit 1997 dhe aktualisht është gruaja më e gjatë në botë. Ajo është një avokate turke, studiuese dhe zhvilluese pavarur websajtesh. Ajo studioi në shtëpi gjatë gjithë jetës dhe u shpall si adoleshentja më e gjatë në botë në 2014. 7 vjet më vonë, në tetor 2021, ajo u shpall si gruaja më e gjatë nga rekordet botërore Guinness. 25 vjeçarja mban edhe një sër rekordesh të tjera, ku përfshihen gishtat më të gjatë, duart më të mëdha dhe shpina më e gjatë e një gruaje të gjallë. Ajo është 214 cm e gjatë. Rumesa Gelgi jeton në Turqi dhe gjatësia e saj jonormale është rezultati një gjendjeje të quajtur sindroma Weaver. Kjo është një sëmundje rrallë e cila përfshin prodhimin e shpejtë të hormonit të rritjes ndër anomalitë të tjera. Në fakt ajo prek burrat 3 herë më shumë se sa gratë. Si fëmijë, asaj u deshti nështrohej një operacioni në zemër për shkak të sëmundjeve të lindura të zemrës, kur ajo ishte vetëm 1 vjeç. Rumesa Gelgi përdor një karrige me rrota për të lëvizur për shkak të gjendjes së saj, por ajo mund të ecë për periudha të shkurtra kohore. Ajo kërkon edhe një ndenjëse të veçantë për të qenë në gjendje të ulët dhe sipas saj, përkundër sfidave me të cilat përballet për shkak të gjatësisë së saj, ajo është mirënjohëse që është ashtu siç është. Ajo gjithashtu dëshiron të përdor titullin e saj për të rritur ndërgjegjësimin për sëmundje dhe të tilla kushte. Në nëntor të vitit 2022, Rumesa Gelgi mundi të fluturonte me aeroplan për herë të parë në jetën e saj. Falpërpjekjeve të Turkish Airlines, ata përfunduan duke hequr 6 ndenjëse nga një prej avionëve të tyre për të siguruar që ajo të kishte një fluturim të rehatshëm nga Stambolli në San Francisco, dhe më pas i zëvendësuan sediljet me një barrel të veçantë vetëm për të. Andrej Gjiganti. Andre René Rusimov njihet më shumë me pseudonimin e tij Andrej Gjiganti. Ai ishte një mundës profesionist francez dhe aktor i famshëm për madhësinë e tij të jashtëzakonshme. I lindur në maj të vitit 1946, Andre vuajti nga gjigantizmi i shkaktuar nga një prodhim i tepërt i hormonit të rritjes. Ajo i quaj gjithashtu mrekullia e tetë e botës nga të gjithë fansat dhe filloi karrierën në vitin 1966 dhe më vonë u zhvendos në Amerikën e Veriut në 1971. Nga 1973, gjatë gjithë mesit të viteve 80, Rusimov mori pjesë në mundje në të gjithë Shtetet e Bashkuara si një atraksion i veçantë për Federatën Botërore të Mundjes, e cila më vonë do të njihet si WWF. Gjatë bumit të mundjes së viteve 1980, ai u bë shtylla kryesore për kompaninë.
Grindja e tij me Hulk Hogan do të ndihmonte gjithashtu për të tërhequr vëmendjen e publikut, veçanërisht kur ai mundi Hoganin për të fituar kampionatin WWF në 1988. Rusimov ishte 223 cm i gjatë, me peshë 236 kg. Karriera e tij në WWF mbaroi pas WrestleMania 6 në vitin 1990. Më pas ai u ndesh kryesisht për All Japan Pro Wrestling, deri në vdekjen e tij të papritur në vitin 1993. Ai do të bëhej inauguruesi i sallës së famës WWF pasi të kishte vdekur. Dhe ai gjithashtu provoi fatin e tij në aktrim, duke u shfaqur në filma dhe televizione të ndryshme, ku përfshiheshin Princess Bride, Zorro, heroi më i madh amerikan dhe Conan the Destroyer. Në vitin 1974, libri i rekordeve Guinness do ta përmendte atë si mundësin më të paguar të asaj kohe në histori, me një pagë vjetore për rreth $400,000. Ai vdiq në moshën 46 vjeçare për shkak të dështimit të zemrës në gjumë në një hotel në Paris dhe ala pasurinë e tij përfituese së vetme, vajzës Robin Christensen. Morteza Mehrad. Morteza Mehrad ka lindur në shtator të vitit 1987 në Iran. Ai ishte një volejbollist iranian dhe luan për ekipin kombëtar të volejbollit të ulur. Me një lartësi prej 246 cm, Morteza është i famshëm si njeriu më i gjatë në Iran dhe njeriu i dytë më i gjatë në botë. Ai vuan nga një gjendje rrallë mjekësore e quajtur akromegalia, që shkaktohet nga prodhimi i tepërt i hormonit të rritjes në gjendrën e hipofizës së trurit. Ai ishte mbi 180 cm i gjatë në moshën 16 vjeçare, por kur ishte 15 vjeç, ai u aksidentua me biçikletë dhe posoi një frakturë të rëndë të legenit. Për shkak të këtij aksidenti, këmba e tij e djathtë do të ndalonte së rrituri. Pra tani këmba e djathtë është rreth 15 cm më e shkurtër se e majta e tij. Kryetrajneri kombëtare së Iranit e dalloi talentin e tij në vitin 2011 pasi ndoqi një program televiziv që shfaqte njerëz të pazakontë dhe me aftësi të ndryshme, mes të cilëve Morteza Mehrad ishte pjesë. Ai më një herë në kontakt me të dhe bindi të luante volejboll ulur. Pas përzjedhjes për kombëtaren dhe stërvitjen, ai më në fund bëri debutimin e tij ndërkombëtar në vitin 2016 në kualifikimet e lojrave paraolimpike. Përfundimisht ai vazhdoi të konkuronte në finalen e volejbollit të ulur të lojrave paraolimpike verore 2016, në të cilën ai ishte shënuesi më i mirë me 28 pikë për Iranin. Morteza Mehrad fitoi medaljen e artë në lojrat paraolimpike verore 2016. Dhe përsëri më pas, ai fitoi dy medalje të arta dhe topin e artë për lojtarin më të mirë në botë në vitin 2022.